Marrëveshjen e arritur sot, por jo vetëm, zhvillimet e fundit politike, si arritën deri te kjo marrëveshje, te kjo dakordësi, e shumë pritur për disa, por jo për një pjesë tjetër të opozitës, do ta analizojmë në studio me zotin Fitim Zekthi, antar i kryesisë së Partisë Demokratike, pedagog, mirëseri në studio, faleminderit shumë zotin Zekthi. Faleminderit juve. U arrit një dakordësi sot, nga zoti Basha, sikur se dëgjuam dhe nga materiali, kjo është në vimësi në kuadër të vitit 2008, kur atëherë u miratuan dhe ndryshimet kushtetuese mes dy partive kryesore, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Megjithatë, zoti Zekthi, sipas jush, si erdhën këto dy forca politike deri në këtë pikë? Ishte diçka e papritur. Ndërsa ishin vendosur në dy shina, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike zyrtare, shohim që ka negociata me rithemelimin. Për mua nuk ka asgjë të papritur. Sistemi politik shqiptar po kalon një moment të vështirë që mund ta rrezikojë atë, dhe duke qenë se po kalon të moment vështirë, palët që janë të rrezikuara synojnë të ruajnë sistemin. Pra, me fjalë të tjera, presioni i prokurorisë speciale SPAK, presioni ndërkombëtarëve që sistemi politik shqiptar të luftojë korrupsionin dhe të luftojë paprekshmërinë e politikanëve të paprekshëm deri dje, ka bërë që të gjitha ata që ndjehen rrezikuar të jenë në të njëjtën anë. Pra, parësisht që negociata u bë dje apo pardje, të gjithë politikanët e vjetër shqiptar, të cilët ndjehen të kërcënuar nga SPAK, ndjehen të kërcënuar nga presioni ndërkombëtar që të nisë të goditet korrupsioni në nivelet larta, pa diskutim që do të përpiqen të gjenin mënyrë që ta pengojnë të gjë, pra të ruajnë status quo. Është pak a shumë si gjendja e një habitati natyror, ku ka individ apo krijesa apo gjallësa që janë armiq me njëri tjetrin, për shembull, liqeni i orit. Ka trofta dhe Koran, dhe trofta është armiku i Koranit, kërkon të zhduk Koranin, pra janë armiq. Por ama që të dyja duan që të ekzistojë liqeni, sepse u tha liqeni nuk është asnjëra. Një jeta gjë ndodhen politikën shqiptare. Tani e kuptoi Partia Socialiste këtë rrezik të madh? Jo, asi Partia Socialiste nuk e kuptoi tani, e kuptoi më kohë, Partia Socialiste është përpjekur. Atëherë pse erdhën tani këto negociata? A pse erdhën negociata tani? Po. Kjo është pjesë e dinamikës së vogël që ndodh brenda kësaj gjës madhe që thashun. Pra, në shtator, tetor, të vitit që kaloi, kryeministri Rama kishte interes që Sali Berisha të vazhdon të lëvizin e vet në thonjza ekstremiste dhe në thonjza radikale brenda parlamentit në mënyrë që të eklipsonte dhe të dëmtonte në maksimum partinë demokratike që drejton Lulzim Basha. Kjo gjë bëri rrugën e vet, pasi kjo bëri rrugën e vet, duhet bër diçka tjetër. Pra, është thjesht vetëm vijim si kësaj gjë. Shiko, në thelb aty nuk ka një marrëveshje që ka ndodhur. Nuk ka një negociatë që ka ndodhur. Se do ishte budallik, thonim ne tani që ka marrëveshje. Ka negociata për çfarë? Për dy komisione? Komisionet janë të një drejtë kushtetuese. Komisionet nuk ka duke çfarë negocion. Përderisa e pranoi, përderisa e pranoi rithemelimin diçka të tillë? Po pra, përderisa janë vetë kënaqur me kaq? Do të them të gjë, pra që kjo është gjithë një lojë. Aty nuk është bërë asnjë veshje ku njëra pal kalshuar një gjë dhe ka marrë gjë pala tjetër. Po thoni zoti Zekthi që Partia Socialiste diçka të tillë ka kalkuluar për gjatë gjithë këtyre muajve kur ka bërë sikur bënte marrëveshje ose ishte në të njëjtin shin, le të themi, të negociatave ose të bashkëpunimit politik me Partinë Demokratike Zyrtare dhe BEFAS për arsye të caktuara të saj, të këtij kalkulimi politik, po bashkëpunon. Unë mendoj, Bruna, që Partia Socialiste nuk e ka dashur kurrë ndonjëherë Partinë Demokratike që thoni ju zyrtare. E di pse, për një arsye të vetme. Sepse ajo ka interes që Partia Demokratike, pra forca që do jetë përballë asaj zgjedhje, pra opozita që do jetë përballë asaj zgjedhje, të jetë parti e izoluar ndërkombëtarisht dhe politikisht. Madje tjetri parti që bën veprime radikale. Kështu që ajo do përpiqet gjithmonë që të zgjidhë për partner, pra të ushqej, të mbaj gjallë. Atë lloj opozite që është e izoluar ndërkombëtarisht dhe atë lloj opozite që bën se radikale, sepse një opozitë e izoluar ndërkombëtarisht nuk fiton dot kurrë Shqipëri, le të bashkohet qelli me tokën, nuk mund të fitojë dot. Është një është koti ta përsërisim këtë gjë. Është koti ta themi, pra, edhe ajo ka këtë interes. Kështu që ajo e ka lejuar vetë me qëllim atë lloj sharnaje në parlament, në mënyrë që të kalon disa kohë, kështë të thëlloj, të konfiguroj në realitetin politik shqiptar, Sali Berisha dhe Lëvizja e ti, si ajo është, si ajo e vetëja opozitë dhe kaq. Kjo ka qenë qëllimi. Mirë, dakor, po ky interes, pra, okay, interesi i Partisë Socialiste është ku që do të thotë ky ishte një skenar. Si interes i vogël me skin? Po, patjetër, po kjo nuk ka diskutim, shiko. Duhet të kuptojmë një gjë. Dakor, po nuk e kishit dezauruar, nuk e kishit thënë. Nuk e para punës mos ka rasti, nuk më ka rasti. Partia Demokratike që unë personalisht po punon me ne, por nesër do bashkëpunoj me rithemelimin sepse bën këtë kërkim. Unë personalisht të paktën duhet të kem bërë mbi 5-6 shkrime në shtypin shqiptar,
Po dhe tjere, bëse e kanë thënë, se nuk është e gjithë e madhe që sistemi politik shqiptarë sot kontrolohet nga një brezni politikanës të trashgjimis ramiziste, cilët kanë drejtuar Shqipërin me hipje zbriti gjatë 32 viteve. Këta politikanë kanë krijuar me vete, ose kanë krijuar bazamentet të forta në biznes, në krim, në media, kudo. Këta politikanë të fortë që kontrollojnë Shqipërin për 30 vitesh, janë armiq me njëri tjetrin, si puna e Troftës dhe e Koranit. Por ama, kur vjen puna për sistemin, i cili mund të rrezikojë, por kur nis puna të preken ata që janë të paprekshëm, këta janë bashkë. Kështu që nuk ka diskutim që këta nuk mund të jenë me partinë demokratike të Luzim Bashës. Këta do jenë me njëri tjetrin. Jo, kjo nuk ishte për ju personalisht, kjo ishte për Partinë Demokratike, e cila këto kohë duke si e qetë, e vetkënaqur. Ne kemi deri diku një lloj bashkëpunimi me Partinë Socialiste. Zoti Alibeja kishte nuk e ka thënë njëri. E nën kuptuar, sepse sherrin po e bënin këta të tjerët. Ne po rrim qet. Kemi postin e bashkëkryetarit që e kërkoi me kaq ngul Partia Socialiste është rrëmbur shumë leqare dhe Partia Demokratike e ka ditur të gjë. Partia Socialiste nuk e ka çuar përpara komisionin për reformën zgjedhore. Sepse po të donte të çonë përpara, do kishin ecë gjërat, do ishin rënë dakord për një draft, do bëj vota për gjithë emigrantët, ajse do ishte e mundur. Do hapi lista, pra do bëshin disa rregullime të domosdoshme të kodit zgjedhor, edhe ajo parsi mund të digjishin letra në parlament, ajo mund ta votonte sepse votat ishin. Pra nuk është problemi këtu. Partia Socialiste me qëllim e ka lënë këtë gjë. E ka lënë. Kjo nuk ka diskutim fare. Kjo është kalkulim djallëzor, diabolik i Partisë Socialiste, e cila ka zgjedhur veprën në këtë mënyrë. Është fatkeqësi për kombin kjo gjë, fatkeqësi për shqiptarët kjo gjë, por jemi para këtij realiteti. Ndonjëherë domethënë disa gjëra duhet i vuajmë. Thotë në veprën e vet Tukididi, kur bëi lufta Athinës me Peloponezin, kur Athinasit rrethuan ishullin e Melosit, ata nuk donin Melosit, nuk donte të përfshihej me në koalicion, se vetëm pra të bëj pjesë e Athinës në luftë. Ata e thanë, i forti bën atë që do, i dobti vun atë që duhet. Kështu që populli shqiptar, ne jemi dobët, do vuajmë atë që bën i forti. Sa kohë ne nuk kuptojmë që jemi në të fortë si popull. Pra Rama bën atë që do. Rama, pasi e ka degraduar total sistemin politik shqiptar, së bashku me të gjithë pjesën tjetër të trashëgimisë ramiziste, do ta them gjë, të politikës shqiptare, që ka qenë hipes zbrit në pushtetin në këto 30 vjet, që nuk e bëri kur kthimin e prona, nuk e bëri kur dekomunizimin e Shqipërisë, por mbajti një parti demokratike të në linjat të plota, të qarta, domthonë të trashëgimisë vjetër komuniste. Rama përderisa arrin të na e bëj këtë gjë, ne jemi ata domi duhet ta vuajmë. Pra kjo është kaq e gjitha. Por për të qenë thjesht fare, është vërtetuar jo nga unë. Ka teoricien bota. Douglas North thotë gjithë thot tekstualisht që arrin një moment kur një sistem politik palët që kanë interesa të mëdha të mbietesës, të mëdha të mbietesës, kur ato rrezikohen. Dhe kur ato kanë vite që kanë ndërruar, kanë alternuar për shtemin njëra tjetër, ato janë bashkë në çdo gjë të re që mund të rrezikojë. Gjëja e re që rrezikon këtu është spaku i pari, është presioni ndërkombëtar i dytë dhe padyshim çdo forcë politike në Shqipëri që është në anën e spakut dhe të ndërkombëtarëve. Vetëm kjo rrezikon ata. Po kjo është kjo nuk besoj që kanë nevojë për ndonjë logjik të madhe apo jo. Kështu që ata janë padyshim bashkë. Këtu nuk ka si negociatë, nuk mund të negociohet. Do bëjmë apo jo komision parlamentar? Se kjo është më bet kot. Mirë, ja ta kuptojmë pak. Po bëhet komision parlamentar. Këtë kalkulimin që pas ka bërë Edi Rama, Partia Socialiste. Përse ndihet ose përse i duhet sot Sali Berishës Edi Rama? Një person që përballet me drejtësinë, non grata. Sali Berisha ka nevojë, Jo, pra le të themi përse bën bash, pse bashkëpunon me Partinë Demokratike të Rithemelimit dhe jo me Lulzim Bashën. Sepse që ka nga Lulzim Basha sot Edi Rama. Ai kërkon që të legitimoj, që të ushqej si opozitën kryesore të Shqipërisë një forcë politike të izoluar ndërkombëtarisht, një forcë politike që nuk mund të fitojë dot kurrë, sepse është izoluar ndërkombëtarisht e para dhe e dyta është kundër reformës drejtësie dhe është kundër çdo lloj mjeti tjetër presioni ndaj sistemit politik shqiptar. Kaq e thjeshtë është. Po dakor, po Lulzim Basha mund të fitonte, nuk është izoluar, po e frikson Edi Ramës se mund të fitojë. Lulzim Basha, nëse do ndryshoj konfigurimin politik shqiptar. Pra Partia Demokratike do të jetë nën tezat e Lulzim Bashës, pra deti parti në raport drejt me amerikanët. Deti i parti që përkra luftën ndaj pandëshkueshmërisë, ndaj korrupsionit politik, sigurisht që deti parti që mund të rritet dhe këtë gjë Rama nuk e do. Pse duhet ta doj këtë gjë Rama? Rama ka nevojë që të kalsifikohet pandëshkueshmëria, aty po i prekën ministrat për ditë. Pra ai ka nevojë të rreshtohet në anën atyre që duan pengimin dhe bllokimin e sistemit politik shqiptar. Tanja Gjiknuri sot në një intervistë për dy CNN ka thënë që propozimet e Lulzim Bashës janë thjesht Lulzim Basha i kërkon ato për të mbjetuar politikisht. Është shumë i mirë ky kohë zgjedhor që kemi. Shuka, Damian Gjiknuri, unë mendoj se Damian Gjiknuri, zoti Gjiknuri, nuk i lejohet të bëj leximin e synimeve të propozimeve të dikujt tjetër. Edhe
mendoj që është e gabuar. Ai ka për detyrë që së bashku me kryetarin tjetër. Okej, që bëhet zoti Zekthi. Lexohen. Unë them cila është detyra, unë them cila është detyra zotit gjiknori. Sepse çfarë bën ai, ai mund bëj çfarë doj. Ai mund dalë dhe në shi, lagët, thotë që është gjë e lavdëshme dalë shi lagë. Ose mund, më dijon. Ato nuk janë të ndaluara. Detyra e tij është kjo gjë, që së bashku me kryetarin tjetër, Ekrem Ali Bey, të mund të çonë përpara këtë gjë që nuk e çonë përpara. Edhe duhet sqaruar që ata duan ta pengojnë. A është i mirë kodi që kemi ne? Çka? I mirë. Ky ka treguar defekte si kod. Padyshim që nuk ka kod perfekt, por ky kod ka treguar një gjë që për të fituar një mandat deputeti në Kukës duan 33% të votave. Dhe për të fituar një mandat deputeti në Tiranë duan 2.4% të votave. Kaq mjafton për çdo lloj njeriu me pak shkollë ose pa shkollë fare, të kuptohet që kodi ka një problem apo jo. Kjo s'është nuk është e vështirë që të kuptohet. Gjithashtu, është e qartë që kodi nuk e ka lejuar votën e emigrantëve. Apo jo. Edhe kjo është e qartë. Ne gjithë bim dakord që emigrantët janë pjesë e pandashme e kombit ton dhe e vendit ton. Në 100 mënyra janë shtetat shqiptar, vijnë këtu, kanë lidhje, investojnë këtu, si në para këtu, në para 100 mënyra janë pjesë e kombit ton. Dhe nuk është mundësuar që të votohet. Tani të thuash se zotë Gjiknori që kemi një kod mirë, por mua është problematike. Por mua është e palejueshme madje. Domthonjë një politikan i përgjegjshëm dhe serioz nuk duhet të flasë me këtë gjë. Tani sigurisht është kjo që thoni ju që këtu është bërë gjua turkuese, do thuhet je kriminal, thuhet ke vjedh vila, ke shit drogë, ke shit fëmijë, ke vrar fëmijë, pastaj bëjnë koalicione dhe harrohet. Unë kuptoj, unë kuptoj këtë gjë. Por ne të paktën, ju si media dhe unë si njëri që më shumë vi nga bota akademike sa nga politika, ne na takon themi këtë, si duhet të jetë gjëja. Kjo është përgjegjësia jonë. Edhe nuk mund të jetë kjo gjuha tani që kemi kod mirë, ai Lulzim Basha bën se ka hallin e vet. Kjo nuk është gjuhë politike. Kjo është gjuhë, po themi, ku di unë, meskine. Sos nuk po duhet të gjej fjalë më të rënda se ka ishte saktë. Mirë, Edi Rama ka interes të bashkëpunojë, le ta themi bashkëpunojë me Partinë Demokratike të Rithemelimit, me Sali Berishën, se ky është përfaqëson dhe drejton një parti të izoluar, është non grata, në arrest shtëpie. Ka interesin e vet, është ky kalkulimi të cilën ju sapo e ezauruat. Por, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, Britania e Madhe, ato çfarë interesi kanë që ta përshëndesin këtë marrëveshje kur po bëhet me personin non grata? Po, ne po bëjmë një analizë politike më të gjerë se sa gjendja e parlamentit. Por, sa i përket gjendjes së parlamentit, pra a duhet i parlamentit të heqë dorën nga ato letrat që digjin ato më të marrëzia të himit nga dritare, hyn nga dera, dil nga ne? Ata përshëndet gjithkusht, duhet ta përshëndes gjithkusht. Ato kanë bërë shumë mirë dhe ato sepse në kuptimin diplomatik të fjalës, në kuptimin e kortezisë diplomatike, ato duhet ta bëjnë atë gjë. Pra ato nuk kanë folur për një marrëveshje Berisha Rama. Është detektimi që i bëjmë ne, që ka marrë si Berisha Rama. Tani Gazmend Bardhi është pjesë e këtij grupimi. Gjuha dhe teksti i ambasadës amerikane dhe ambasadës bashkimi institucional edhe gjatë gjuha dhe teksti i ambasadës britanike dhe amerikane thotë: përshëndesim kthimin në normalitet parlamentit. Ju kërkojmë deputetëve të ushtrojnë përgjegjësinë e tyre ligjore dhe kushtuese para popullit vet. Pra nuk flet ajo deklarata. Pra ata bile parlamenti normal, si me kë bëhet kjo marrëveshje? Bile deklarata atyre nuk kupton që për ta nuk ekziston diçka tillë si marrëveshja Rama Berisha. Kjo nuk diskutohet fare. Por ne edhe ne dim shumë që kjo është marrëveshja Rama Berisha dhe bëhet për këto qëllime. Tani pse e bën ata? Ata kanë interes, gjithë kanë interes, edhe ne kemi interes, edhe ne si publik kemi interes që parlamenti kthehet në një lloj normaliteti. Edhe ato shpëndyrat i bën Rama që nuk i lejon komisionet hetimore, duhet të lejohen. Ne po themi këtë gjë që Rama nuk i lejon, i përçmon, sepse këta as nuk kanë ku të ankohen, nëse duke qenë izoluar ndërkombëtarisht nuk e ku ankohesh. E se puna, shkon në Romën e Vjetër, kishte një dënim që është midis shumë formave të dënimit, njëra ishte shpallë dikush homosaçër. Pra, prehështoi nga shoqëria. Je prehështuar dhe tani ti mund të trahej kushdo, ti as nuk ankohesh dot, sepse nuk je pjesë e shoqërisë. Një opozitë e izoluar ndërkombëtarisht është e tillë që nuk ka as ku të qahet, nuk ka as ku të ankohet. Pra Rama e di këtë gjë, edhe i rreh sa herë doj, duke përdor këtë lloj mekanizmi, homosaçër. Është pra është një orgje edhe mitologjinë nordike është e njohur, skogamore e thon ata nordikët. Pra, kështu që nuk e ka thënë, gjë që duhet ja jepte. Nuk e dha tani, me që u bë turkuzë po 7 muaj, u arrit qëllimin e formës. Cili u arrit qëllimi? Qëllimi është që u bë gurguleja, u faktorizu kjo gjë, u defaktorizu gjë e tjetër. Rama thot tani po jap 2 nga 8. Pra, nuk është problemi se këtu ka një marrëveshje. Nuk e kupton, pra është loj shumë e vogël dhe shumë e ulët, saqë gjithkusht. Se kjo gurguleja zoti Zekthi përfundoi dhe u pranua vetëm me 2 komisione nga ana e rithemelimit. Pse u vet kënaqen ata vetëm me 2 komisione? Rithemelimi ka një interes nga gjithashtu. Rithemelimi kërkon që
të legitimohen dhe të ushqehen dhe të mbajnë gjallë ata si opozita kryesore që do dalë para Ramës, në mënyrë që duke qenë të tillë të negociojnë ata me Ramën, të bëjnë ata kodin zgjedhor, duke bërë ata kodin zgjedhor të mos nëshohet, të bëhet kjo që thotë zoti Gjiknuri, dhe kodin zgjedhor nuk do nëshohet. Këtë fasadë do bëjë gjithë kjo luftë, gjithë kjo rezistencë, gjithë kjo shërë, u kushtoj dhe rrogën madje. Po të përdor një metaforë, disa u përjashtuan edhe për një muaj. Simone Weil thot një gjë të mrekullueshme, ka qenë filozofë shumë e njohur franceze, nga më të mirat ndoshta të epokës vet. Thot Karl Marx i thoshte që feja është opium për popullin. Në fakt thot ajo, nuk është feja opium për popullin. Opium për popullin është revolucioni. Ka lider politik që ju shesin popullit revolucionin si i zgjidhje që do bëjmë revolucionin. Por fakt nuk do bëjnë kur revolucion, sepse këta e mashtrojnë popullin. Këta e përdorin si opium për popullin revolucionin, pra si një drogë për të drogu popullin, militantët, apo? Jepi opium, drogohen ata çka mendojnë që do ndodhë revolucioni. Por fakti është një hipokrizi, se revolucioni nuk ndodh, sepse nuk mund të ndodhi. Pra, ndryshe nga thoshte Marksi, thotë ajo, revolucioni është opium i vërtetë dhe këta janë dhënë si opium. Po nuk, kjo është padyshim, pse ti mendon që politikan që sot thot Sali Berisha ka vrarë në Gërdec, sot thot Flamuroka ka vrarë vila, ka vjedh vila 700.000 euro. Pastaj nesër thotë jo, po shikoj se do rregulloj Shqipërinë me këta. Pse mendon që kështu bëhet revolucioni? Këto janë gjëra domosdoshmë të papranueshme. Shiko, ka negociata në gjithë botën, negociata me Izraelin me Hamasin, ka negociuar Churchilli me Stalinin, ka negociuar Tsvangirai me Mobutu Sese Sekon, ka patjetër, midis dy palëarmike negociohet, por nuk lëshon qëndrimi. Se Gazbardi le të negociojë me Sali Berisha, po thoj, vazhdoi të thoj, që Sali Berisha ka vrarë në Gërdec. Se kjo është se njeriu nuk lëshon qëndrim, se kjo është fakt. Unë personalisht, s'kam thënë kurrë, do të them kur jetën tim Sali Berisha ka vrarë në Gërdec. As bëhet fjalë. Ky ja thot, pastaj s'ka turbën një tjetër. Edhe pastaj me revolucionin nuk mund të ketë revolucion. Pra çështja ashtu, nuk jemi kundër negociatë bën Hamasi me Izraelin. Po, pra kompromisi është në dënën e politikës. Nuk lëshon, nuk lëshon qëndrim Ismail Hanije për Netanyahu dhe Netanyahu për Ismail Hanijen apo jo, apo për atë Muhammed Sinwarin, apo për ku diun atë Bezalel Smotrić. Pra nuk ka ndryshime, ti je po e qeje. Kurse këtu, kjo është e pamrarshme, nuk ka ku të rrij. E kjo është gjitha. Çfarë mbetet tani Lulzim Bashës dhe si e shihni rolin e tij në politikë? Unë mendoj se politika shqiptare do ketë gjithmonë dhe ka gjithmonë kjo dhe çdo politikë në botë nevojë dramatike që të artikulohet me një politik serioz, edhe kur humb, edhe me qenë gjysëpërqind, edhe me qenë 200%, nuk është punë përqindish, të thuhet e vërteta. Pra Lulzim Basha ka këtë përgjegjësi, të thojë të vërtetën dhe të mos bjerë prej këtyre manovrave qesharake, shaj sot lavdore nesër, akuza ne, akuzë te, penga ne shi. Po përjashtua zoti Zekri deri diku. Si, më fal. U përjashtua. Po patjetër është thash dhe herë, i forti bën atë që do, i dobti vën atë që duhet. Po pra, po në këto kushte çfarë mund të bëj i dobti? I dobti do vuajë atë që duhet. Cila duhet të vush atë që imponojnë të fortët. Të fortët janë këta që kanë akaparuar sistemin. Derisa njerëzit të kuptojnë që kjo që bën ata është një opium për këta. Ka që thjesht është. Po e kuptojnë, s'u kuptojnë devojmë. Po shikoj, nuk është ai dramë edhe me vujt me brona. Kjo është një botë e përkohshme. Do të thonë, është një botë sprovësh. Rëndsi ka që njeriu të jetojë me të vërtetën. Kjo është kjo qëllimi i themelor. Dakor, te kemi diskutuar, por nuk është ai, pra nuk është qëllimi, nuk është qëllimi hyjnor dramatik me mund drama, me mund edhe mund. Jo, s'u mund. Kaq. Po tani qëllimi i kryetarit të një partie në opozitë është të vinë. Jam dakord, po nëse shiko, njerëzit kanë vujt 40 vite në kohën e regjimit komunist. Kan nduru Kadri Azbiun, Bekir Ballukun, Feçor Sheun, Mehmet Sheun, Enver Hoxhën, në gjatë asë dari lloj kriminali, lloj banditi dhe hetusive në këtej. Se ndodh, bien vendet në kjo gjëna sot e shumë, një sa atëre, bien. Ka thënë Ronald Reagani, liria është vetëm një brez larg zhdukjes. Nuk duhet marrë for granted. Pra Lulzim Basha, nëse unë po e kuptoj qartë, pret të ndodhë diçka në mrekulli. Të bjerë këtë qeveri për një arsye. Me sa lexoj unë Lulzim Bashën, ajo është duke u pjekë thoj gjën e vetë, që unë në këtë lloj politike, shaj sot e lavdore nesër, luft totale, si një luft që nuk lihet fjalë pa thënë, nuk lihet gur pa ajat, nuk lihet lev pa për dorë, nuk hyj. Unë do t'ju ofroj njerëzve një program edhe një disa ide, do duroj marrëdhënie, duroj marrëdhënie. Kjo është jetike për Shqipërinë, jetike për Shqipërinë. Të ngushtë me BE-n dhe me SBA-n, sepse ne kemi shpallë si synim kombëtar integrimin në BE apo jo. Duroj marrëdhënie të ngushtë këta dhe do përkra me çdo kusht reformën e cilë dhe ndëshkimin e pandëshkueshmërisë. Ky besoj në qëndrimin e lavdërueshëm. Pastaj a fiton as fiton? Mund të ndodhi që edhe fundi zoti Zekthi është më e fortë opozita tjetër sot pas bashkimit të tyre dhe institucional tashmë edhe pse kishte shumë kontestime për sa i përket mënyrës se si ndodhi gara. Nuk mund të jetë fort sepse ajo është ngjeshtër e para.
plotësisht ngjeshtë. E dyta, Gazmend Bardhë dhe grupi i deputetëve që shkon atje nuk i shtojnë asnjë vot salibrisht. Ajo opozit votet i ka prej salibrishtës. Gazmend Bardhë nuk ka asnjë vot, as ata të tjerat. Askush fare. Pra, ata madje ata e kanë dëmtuar atë. Por duhej për të shërbyer lojës. Pra Gazmend Bardhë dhe të tjerat kanë shkuar atje jo se shtojnë ai vot, po për të shërbyer lojës që kjo të identifikohet dhe të ushqehet nga Rama si opozit, sepse Rama ka nevojë për një opozit të izoluar ndërkombëtarisht. Ka gjë thjesht. S'ka si, pra nuk mund të jetë më fort. S'ka si të jetë më fort. Ajo nuk ka si vot më shumë. Ajo vjen, shiko, ajo është në kalbzim, ajo është në dekompozim. Ajo nisi me një lloj, po themi, ritmi të rëndësishëm gjatë vjeshtës së 2021-shit në foltorën e Zotit Berisha, pati një lloj kulmimi në stadion, parasysh që un kam qenë kundër dhe mendoj që ishte komplet bolshevik dhe paligjshme gjithë ajo. Ajo pastaj filloi, po themi, gradualisht precipitimin dhe kalbzimin dhe kalbzimin e saj u dëshmua me humin e rënd zgjedhje lokale që do jetë edhe më rënd humja tjetër edhe më radhë nuk ka ku të shkojë ajo. Por këto janë makinacione që bëhen për të mbajtur gjallë këtë lloj procesi. Ju falenderoj shumë zoti Zekri, gjithmonë kënaqësi analizave. Faleminderit juve.